Ushtria Amerikane po planifikon të ngrejë një qendër trajnimi në Evropë për të mësuar aliatëve të NATO-s si të përdorin sistemet raketore HIMARS, tha për zërin e Amerikës një general i lartë amerikan. Vendimi bason rritjen e kërkesave për këtë sistem në Evropën lindore dhe përdorimin e suksesshëm të kësaj arme në Ukrainë. Ne jemi ende në fazat paraprake, por do të ishte një qendër që do të shërbente për disa vende, tha komandanti i korpusit të 5-të, General Lejtnanti John Kulasheski, i cili është përgjegjës për operacionet e ushtrisë amerikane në krahun lindor të NATO-s. Kjo u bë ditur pasi Departamenti i Shtetit miratoi të martën shitjen e 18 sistemeve HIMARS për Poloninë, bashkë me disa qindra sisteme raketash me shumë lëshime dhe 10 sisteme raketore taktike të ushtrisë. Qeveria polake do të paguajë 10 miliard dollar për këtë blerje. Sistemet HIMARS që janë miratuar për shitje do t'u ofrohen vendeve të NATO-s si Estonia, Polonia dhe Rumania në krahun lindor të aleancës. Ata e shohin brutalitetin e asaj që po ndodh në Ukrainë dhe ka një ndjenjë urgjence e të 30 kombet janë të bashkuar në këtë mbrojtje efikase të territorit të NATO-s, tha Kulasheski. Ministri estonez i mbrojtjes Hanno Pevkur tha në anën tjetër se një nga mësimet më të mëdha të nxjerra nga lufta në Ukrainë është se armët me rreze të gjatë veprimi janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Ndryshimi i kursit të luftës në Ukrainë erdhi pikërisht pas dërgimit atje të sistemeve HIMARS. Estonia ka blerë 6 njësi HIMARS që pritet të dorëzohen deri në 2025-ën. Një sistem tjetër HIMARS ofron mbrojtje shtesë në Baltik, ndërkohë qendra e propozuar e trajnimit për sistemet HIMARS do të ishte e ngjashme me Akademinë e Trajnimit të Tankeve Abrams, e cila u hap një vit më parë në Poloni, për të stërvitur forcat e vendit me tanke të prodhuara në SBA. Polonia ka blerë më shumë se 350 tanke të tilla vitin e kaluar.